Kujdesi ndaj vetes nuk është më një luks, por një mënyrë jetese që reflekton shëndet, vetbesim dhe mirëqenie. Në Nita Face Care, bukuria trajtohet me profesionalizëm përmes shërbimeve moderne për mirëmbajtjen dhe kujdesin ndaj vetes. Qendra jonë ofron trajtime për shëndetin, mirëmbajtjen dhe bukurinë e lëkurës në korniza të dermoestetikës. I ofrojmë të gjitha nivelet e trajtimeve, duke nisur nga niveli i parë, trajtimet bazike të mirëmbajtjes, niveli i dytë, trajtimet korrigjuese të problematikave, niveli i tretë, trajtimet e kozmetikës rigjenerative dhe niveli më i avancuar, trajtimet transformuese. Vizioni jonë ka qenë gjithmonë që të arrijmë në vendin tonë dhe në rajonin tonë të sjellim një qendër ku klienti të ketë të gjitha këto shërbimet në një vend. Dhe këtë e kemi arritur me ekipin multidisciplinar të përbërë nga dermoestetist, kozmetolog, spa terapist dhe me mjek dermatolog specialist i fushës. В последно время во естетска медицина тренд е здрав изглед на кожата, без претерување, без хиперкорекции. И затоа јас секогаш преферирам кај моите пациенти првично да сработам квалитетот на кожата, па потоа да се восполнуваат изгубените волумени доколку има потреба. Многу битно пациент да дојде за консултација првично, за да се одреди потребен третман токму за овој конкретен пациент. После таа консултација можеме да направиме протокол, план, според кој што ќе се движиме заедно напред со пациентот за да постигнеме таа цел која што ја има уствари и пациентот и според мене како лекар понекогаш неадекватни очекувања од пациент може да предизвика проблем, заради тоа неопходно да се направи таа консултација за да се разбереме двете страни да бидеме јасни еден за друг. Ви препорачувам да дојдете на консултација, да одлучиме кој третман ви одговара вас, за да бидете убави, насмеени и да ширите само убавина. Përveç kësaj, e kemi edhe pjesën wellness, ku ofrojmë trajtimet në kuadër të beauty center, trajtimet për relax, nisur nga masazhet e ndryshme terapeutike, trajtimin e skalpit dhe flokëve, trajtimin e problematikave të shputave dhe thojve, dhe së fundmi e kemi risinë spray tan për gjithë ato të cilët nuk duan të dëmtojnë lëkurën me ekspozim të tepruar në diell ose solar dhe të fitojnë një ngjyrë natyrale. Gjithashtu dua të shfrytëzoj rastin të tregoj ne kemi bashkëpunim edhe me mjekë të tjerë, të cilët janë, domethënë, në rast se ne hasim problematika të cilat e kalojnë pjesën e estetikës dhe kozmetikës, gjithmonë bashkëpunimi është i ndërsjellë edhe me mjekët dhe gjitha këto ne jemi munduar t'i sjellim të kompletuar që klienti të arrijë prej te faza e mirëmbajtjes deri te faza e zgjidhjes së problematikave, t'i ketë në një vend dhe t'i marrë me profesionalizëm ashtu siç duhet. Bukuria më e qëndrueshme është ajo që ndërtohet mbi kujdesin, shëndetin dhe dashurinë për veten. Kujdesuni për veten jo vetëm për t'u dukur mirë, por sepse meritoni të ndiheni mirë çdo ditë.